Lagjet Dobraç dhe Kiras të Shkodrës janë zgjuar të rrethuara nga forcat speciale RENEA dhe FNSH. Gjatë natës ata kanë kryer disa kontrolle në banesa në zonën e Dobraçit, si dhe në lagjin Kiras të Shkodrës. Sipas të dhënave nga ky aksion janë shoqëruar rreth 20 persona, si të është bërë sekuestrimi disa mjeteve automobilistike, ndër të cilat dhe një automjet i blinduar. Operacioni mësohet se ka të bëjë me vrasjet e kryera këto 3 muaj të fundit dhe zhdukjen e dy personave. Për 2 ditë më radh mësohet se në Shkodër ishte i pranishëm edhe drejtori i rendit në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, Gjovalin Loka, i cili në koordinim me drejtorinë e qarkut Shkodër dhe me forcën operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit kanë koordinuar këtë operacion policor. Në operacion janë përfshirë rreth 10 mjete të blinduara me rreth 100 forca policore, të cilat kanë kryer kontrolle në këto dy lagje dhe kontrolle nëpër hotele të ndryshme në periferi të Shkodrës, në të cilat, sipas informacioneve, frekuentohen nga kontingjent kriminal të Shkodrës. Çdo gjë është mbajtur në fshehtësi të plotë dhe se operacioni më sot të ketë nisur rreth orës 4 të mëngjesit të sotëm, për çka është përdorur edhe ndërprerja plotë e energjisë elektrike në gjithë qytetin në mënyrë të menjëhershme për rreth 45 minuta. Aksioni vazhdon duke kryer kontrolle në terren dhe banesa. Sipas zburimeve policore, ka një listë të personave të cilët dyshohet se janë pjesë aktiviteteve kriminale, ndërsa nuk ka informacion të sakt nëse kemi të bëjmë me gjetjen e autorëve të vrasjeve.